Jemi rikthyer në studio, do ta vazhdojmë 7-5-ën për ditën e sotme me një tjetër bisedë shumë interesante dhe me dy personazhe të tjerë shumë vërtet shumë simpatik. Unë kam shumë kënaqësi të kem të ftuar në studio Livia Kola, speaker e lajmesh dhe Elvin Uhu, moderator i Next në Vision Plus. Faleminderit. Mirë se erdhët një herë. Bashkë do të bisedojmë se sa kohë ju merr televizioni nga jeta private, nga gjithë ato aktivitetet tuaja, nga hobit, nga pasionet e ndryshme ose ndoshta sigurisht nga familja. A është e vështirë për ju që ti balanconi të dyja këto? Si nisët njëherë? Si filloj karriera juaj në televizion? Filloj unë, po kemberi. Të lutem jepi. Unë kam nisur në televizion, le themi officially, para 4 vitesh. Në fakt isha thjesht një figurë, një modele, le themi, që në një emision lojrash. Pra nuk isha më njërë moderatore. Nuk është se kishte orarët i gjata, apo nuk është se kërkon të shumë që të prekoposh para se të gjironim. Por si fillim ishte një eksperiencë shumë e këndshme. Pra dhe që ti e shijove, u knaqe. E shijova pa mas. Por le të themi që aty filloi çdo gjë. Ti Elvi si ke nisur? Unë e nisa nga hiçi, nga një menje që thash, unë do futem kur në televizion, nuk e dua, nuk më pëlqen, s'kam se të futem, vetëm vjen një telefonat e thot, do të fillosh në televizion? Unë s'kam thënë kur që nuk më pëlqen televizioni, për putën një provoj njërë. Edhe më vjen kjo telefonata, thënë okej, se unë kam pas një kanal YouTube i më para. Dhe gjë bëja në YouTube, italisht shdo gjë, po pas taj e pash që edhe YouTube i filloj për rinjte pak, nuk më jep të matë emocion që kisha parë shumë vitesh. Thash po ndroj, po proj televizioni, në futa një TV me një emision teknologjie, lojra, të njëtë njëqë po bide tani Next. Eci mirë, për ajsa eci, sepse nuk zgjati shumë për probleme shumë të ndryshme që nejse. Edhe më pas tash, okej, e shof që më pëlqen, e bëjnë. Unë ndjeve mirë pra. Unë ndjeva mirë, tash, më pëlqeka, nuk që ka dhe që kesh televizion e sa që mendoja. U futam vizion pasaj me Nexin dhe aventura vazhdojnë, të shkëndër sa vite do vazhdojnë. Dhe jako e kemi tani, Elvin. Shpresoj që të vazhdojnë sa më gjatë, se të pak të ndërisa ti ta dëshirosh dhe të ndihesh shumë mirë. Presojmë. Livia, ti gjithmonë e ke dashur televizionin, apo dhe ti si Elvin nuk e kishe menduar më parë? Të them vërtetën, unë e fillova kështu nga një kontakt i papritur me një person që merr me modelingun dhe ishte, le themi, një ftesë. Gjithçka filloi nga modelingu. Hajde provoje, pse jo? Dhe normalisht kur je edhe pak më e vogël, është ajo ideja, unë do bëj modele, do bëhem si Adriana Lima që ishte në atë kohë. Po. Edhe e fillova me modelingun. Më pas erdhi kjo mundësia që të filloja në një emision lojrash si hoste, si figurë modele. Edhe thash okay, por çdo gjë ishte, një start ishte modelingu. Pastaj pjesa është rritur me kalimin e viteve, sipër Livian, sipër Elvin. E keni dashur këtë lloj ngarkese që të jetë më intensive, që të rritet më shumë, apo ka pasur një moment që jeni lodhur? Normalisht momente të tilla janë gjithkohës, por me kalimin e viteve merr detyra më të mëdha, shtohet përgjegjësia, por duhet në mënyrë që të kemi dhe rritjen tonë personale dhe profesionale. Qëse do një rritje, do punosh më shumë se zbën se edhe të rrish kot nga janë, nuk të vjen më të rrish, do të bëj diçka më shumë. Edhe ka pas shumë emisione që kanë qenë me të vërtet të lodhshëm ka si të tjerë, lodheshe po dilje në fund e thoshe mbarova, po jam i lumtur. Tani me këtë përdiqme... Sepse bën diçka që të pëlqen, ë? Bën diçka që të pëlqen dhe... Apo puna që bën të pëlqen, edhe pavarësisht sa intensive është, sa lodhshme ose ka orare të zgjatura, nuk është se quhen më një punë. Po. Ajo është gjëja që ti do të bësh më shumë. Nuk është puna klasike që je 8 orash, mbyllesh, e di që orën 5 takon punën dhe ikën. Mund punosh edhe në 12 natë ose të vjen në një moment një imagjinatë e bukur, një diçka e bukur që ta bësh për emision. Kështu që mund të quhesh edhe 24 orë në punë, se gjithë thonë, "A më ç'a bën ju në televizor, rini kot, apo dilni aty para kamerës." Po. Këtë më thon. Hajde dilni para kamerës. Hajde provoj ti në vendin tonë një herë. Vërtet që ngarkesa është e madhe. Ju të dy keni punuar ndonjëherë ato orarin e zakonshëm 8:00 me 4:00, 5:00 me 9:00? Unë jo, e kam pas vdekje gjithmonë si orar dhe shpresoj që mos të më ndodhi kurrë në jetë, se nuk e di si do e përballoj. Të paktën për herën e parë. Nuk e ke pasur ndonjëherë nevojën e atyre orareve të organizuara, kur e dije gjithmonë çfarë do ndodhte, kur mbaroje, kur filloje? Jam i gatshëm të punoj 24 orë, por jo të kem një orar fiksi, më thon tani fillo dhe tani mbaro. Jo, nuk e bëj dot. Të paktë momentalisht me këtë mendim që jam tani,
Livia? Elvi ka patur fatin e mirë, unë e kam provuar ato lloj pune, ka të mira dhe të këqijat e veta. Fakti që ti mbaron në një orar, vetëm kjo pjesë është, pra ti e di që del në orën 4 apo në orën 5, mund të lësh një plan pas dite, do dalësh me shoqërinë, apo një fundjavë, ndërsa puna në televizion normalisht të kërkon që ti jesh fleksibël gjatë gjithë kohës edhe... Edhe këto planet pastaj nuk vi dot, anullohen. Por mund të lësh dhe planin para ditë, ndryshe nga 8 orash i ditës. Po, kjo është e mirë. Ose është edhe ai zgjimi herë, vetëm pse duhet kufizohesh ti lësh planet para ditë me personat dhe me njerëz që bëjnë ndonjë punë si ty, se gjithë të tjerët janë në zyrë. Kjo është më e keqja, sepse kur do të dalësh ti thë, po jo shiko se un kam punë tani e pastaj të thonë, "Ëmë ti puno se ç'a bën kot që rri." E po që avash avash me njerëzit. Ka qenë vështirë për ju në fillim të menaxhonit kohën? Ka qenë dhe vazhdon që tjetë, si që të thash janë këto anullimet e planeve, unë rasti konkret të gjithë javën, e kam patur vetëm anullime, sa që shoqet e mia po më bëjnë daljen. A vazhda vazh, okay. Do dalë vetëm me Ilvit. Mund të bëjmë një firje publike, që të përpiqe do të kuptojnë pak më shumë. Shpresoj që goca e unë s'tingili ha tri njerë. Tani jam e fika në dorë, jo, net. Do të më vrasin kur të dalë nga thu, por kjo është pjesa më e keqe. Do më thënë anullimi i planeve, nuk bëndo të plane afatgjata, ose pjesa e pushimeve të verës, normalisht duhet t'jesh gjithmonë gati, sepse mund të dalë diçka. Kjo është kryesorja. Ti Elvi, e ndjerë ndo njëherë se kur se kanë kuptuar pikërisht për profesionin që bën? Po, ndoshta mungesat në mbledhjet e shoqërive, fakti që ndoshta mund të kesh anulluar her pas here dhe ti si Livia takime po, normal. Të ndryshme. Thash, një pjesë është pjesa që thonë të gjithë më se unë jam në zyrë, punoj këtu, ti qa bën, del në ekran. Ky është mos kuptimi i parë. Mos kuptimi i dytë është, po hë, se kur do dalim? Dalim mas dite, dalim para dite, jo pëse mua mos postuan gjirimet mas dite, jo pëse tani s'dal do dhe e marin që e mirë zdo të dalim e mua dhe ungel hatri pas taj. Po që janë gja që prapë së prapë, arriti organizoj mirë dhe nga njane edhe më kuptojnë tani. Ku shëri me mua akome e kuptojnë që këshu janë, këshu bëjë. A da që janë ende mishë të tu, do të që e kanë kuptuar. E kanë kuptuar dhe thonë, okej, nuk ma kap me të keqe. Thjesht kam e vërte punë, ka ndosë shumë rase që edhe të njëtit person në 3 ditë të reshti kam anullar planet që shiko se më vjen keqë, po më doli dhe sot dhe më kam bjullë telefonin dhe me zi kam shpjeguar pasaj që s'pe bëj për të keqe, po dolin 200 punë të tja që. Përveç kësaj adrenalinës ose paparashikueshmërisë, çfarë pëlqen më shumë nga televizioni? Çdo gjë, përderisa është diçka që po e bëj, është një pasion që ka qenë, vazhdon të ekzistojë, shpresoj që do jetë edhe afatgjatë. Është çdo gjë, nëse ke pasion që ti jesh përpara kamerës, të informosh publikun, normalisht edhe në kontakt me njerëzit, është një punë shumë sociale. Dhe unë si një natyrë shumë sociale nuk mund të bëja dot atë. Mund të mbyllesh brenda 4 mure. Absolutisht, nëse ka një kornizë aty nuk është për mua. Gjithmonë do dal jashtë kutisë. Është bukur kur flet me shumë njerëz, kur ke kontakte me pafundjet, krijon një network shumë të madh krahasim me vendet e tjera të punës. Duke punuar në televizion shikon të ftuarit e një emisioni, shikon të tjerë dhe pastaj krijojnë ato kontaktet. E buka aty është e televizionit, plus që thash është pjesa që kem lirë shmëri nga njanë, po ke dhe nga nga tjetë pasaj këto detaj që dalin moment të fundit që shiko se tani kemi gjërime, shiko se tani ndodhë kjo. Është eksperiencë e bukur dhe unë e thash, nuk e kam pas qef kur. Në base, kur e shikon nga ekrani, duket një gjë që thua, okej, u futën studio, gjiruan, baruan, ikën. Nga nga tjetër, them, e kam pas qef se nga video që idha në YouTube, atë doja të tregoja. Qa dhja të bëja unë dhe qa dhja të bëja unë e të rga në YouTube më para. Ndryshë nga tje që shumë e filluan ose me televizionin ose me i tjetët dhe tani duan të spostojnë në botë me YouTube-it. YouTube-in e kam zbuluar dhe kam qënë me kanalin tim që në 2012, në 2011 që zgabohem ku. Nuk kishte, ishën shumë pak. Shumë futurist. Po, dhe ku isha në krasi thoshta do bëj një video tani. Ik bëj video në shpisë, që do t'japin, ose të shpisë kur më thoshin po që do fitosh nga ato lojra, që do fit... Tani jam në punë me lojra, punoj duke luaj tu. Paguesh për atë punë. Paguesh për atë punë, që që tani them në shpisë. Si ishte a puna se se mbaj më të mirë. Fama dhe suksesit pa tjetër që na pëlqejnë gjithë, vetë pak në ne që punojmë televizion, në knaqin, njëmë ndjemi krenarë për vetën, edhe me madje njerëzit që janë pra nesh ndjenë krenarë për ne, duam shumë punën që bëjmë, po qëfar të këqia është keni parë ju, kur ju ka lodhur ndo njëherë fama, ose ndoshta dhe ju ka prishur punë?
Unë personalisht do thosha tek paragjykimet. Ka shumë paragjykime për vajzat e ekranit. Vërtet, e ndjerë paragjykuar? Edhe ti besoj duhet ta dish këtë gjë. Është gjithmonë ideja që je një ambient dhe je një figurë e bukur që po del aty, flet disa gjëra që ti ke përpara, ti vetëm këtë bën. Mendoj që është e përhapur gjërësisht kjo. Pra, gjykimi për vajzat e ekranit. Okej, këtë paragjykimin besoj kemi parasysh të gjithë, po ty ta kanë thënë ndonjëherë? Ka patur raste pa fund, domethënë nga njerëz që i njoh, nga njerëz me të cilët mund të kem qenë në tavolinë edhe si herë e parë, për shembull një grup shoqëror, janë prezantuar me njerëz të rinj dhe në fund të ditës, pasi të njihnin mirë, thoshin: "E, ju vajzat e ekranit që keni dhe zgjuara, kështu që wow. Po, nuk jeni thjesht figura të bukura dhe mendoj që kjo duhet ndaloj." Kjo është një nga aspektet. Elvi, ti nuk e di, ke pasur probleme të tilla para gjykimit? Probleme jo, se pjesa më e madhe, si tha dhe Livia, vajzat e kanë më shumë, që thonë, kur del në ekran, del se je bukur. Nuk i intereson se qa thua, se qa mendimi ke, por del thjesht se je bukur, je mirë, si pamje dhe kjo u pëlqen njerëzve. Kam pas dhe situata ku parë pak kosh, në fakt, takova një shok që kam pas në gjimnaze dhe ishte ullur në një tavolinë me shumë njerëz, edhe o, si e si kalove dhe më merë më qonë më njanë të lokali. Po pse do e këtej? Po tha se mos e ke bezditurish me njërës tjerë. Ah, se si tashmë kishe një status tjetër. Dhe unë që isha, po pse më mështë? Dhe janë këto gjë që të tjertë mendojnë se mund të kesh me vërtet problem, po që se kam fare problem. Mund të kesh problem, thua, doja të bëje një gjë, po tani mase se bëj, se them, mos e klapi njerëzit për gjë keqe, ose kur do të hedhësh një story, se thua, mos ke më influence në këtë moment. Janë problem shumë të vogla, në krasim, si që dhe Livia për fermat që i thonë. Ja, po ndjeni influencën që keni si në televizion, gjithashtu dhe në rrjetet sociale, njerëzit ju shkruajnë, ju komentojnë, japin mendimin e tyre për gjithçka që ju postoni? Japin vazhdimisht, unë në fakt e kam vënë re tek le të themi vajzat më të vogla në mosh që të çojnë mesazhe, të ndjekim, të kemi parë, sa bukur i ke bërë flokët apo ku e ke gjetur X veshje, se dua ta marr dhe unë, do influencosh, sidomos në këtë epokën tonë digjitale, do influencosh ndonjëherë edhe për keq, jo vetëm për mirë, por influenca është gjithmonë aty dhe të shkruajnë vazhdimisht dhe ta thonë që po të ndjekim, kam parë këtë që ke bërë, po sikur ta bëj dhe unë, apo për shembull edhe për X vende, apo për lokale, jetën e natës. Ose kur një story me tag lojën që thotë, "Ha, ngri qyla atje." Kështu që kjo është po vazhdimisht. Po e thonë. E faktisht të shkruajnë dhe të ndjekin të jep një motivim, po dhe përgjegjësi shumë të madhe. Në fakt që ti je gjithkohës aktiv se ke parasysh që një audiencë tërë po të ndjek dhe po të ndjek vërtet derisa. Të masësh fjalët që thua shumë, se mund të thuash diçka që me të vërtet njerëzit e marrin për keq dhe thonë ja, foli e tha që s'duhet ta thoshte se punon në media. Mund të ketë keq kuptime. Mund të ketë keq kuptime, por nuk e kuptojnë që fund fundit jemi njerëz. Nëse unë dua të them diçka, të shaj dikë e shaj, edhe e them, nuk kam se mos ta them se shikoj se të tregojmë më i madh se jam në media. Të paktën momentalisht unë kshu e mendoj, mbase do ndryshoj mendim pastaj po që. Në jetën private, si ju ka ndikuar? Në jetën romantike e kam fjallën? Për moment, nuk eksistoj. Gjatë këtyre 4 viteve, Lidhja, jo të sotë. Shiko, ka ndikuar, absolutisht. Sidomos në momentin që partneri jot nuk e ka këtë lloj profesioni, nuk është pjesë e kësaj fushe, normalisht janë ato orarit që thash, 9:05, 8:04, nuk e kohë të dalësh, nuk mundesh të kalosh kohë me ta, sepse absolutisht je angazhuar në xhirime. Pjesa e kohës është më e rëndësishmja. Por pastaj ka edhe gjëra të tjera të tipit pse dole me këtë veshjen apo tek pjesa mund të ndodhin këto akoma. Mendoj që ka, po personalisht jo, por edhe i kam dëgjuar, edhe i kam hasur. Domethënë janë gjëra që ekzistojnë. Elvi, sepse nuk kuptohet shumë ka ndikuar. Nuk ka ndikuar shumë se këtë pjesë ne nuk e kemi si çuna, se okay, nëse je gos, po të thotë që shikoj se sot ishe veshur. E dashura jote mund të ketë qenë xheloze, nuk e di. Ose do të më para dhe ndaj që në fillim si do jetë. Më shumë vëmendjen tënde dhe ti nuk e pasur mundësi t'ia japësh sepse ke qenë me xhirime vazhdimisht. Po, ajo mbas edhe po, dhe mbas në takime me shumë njerëz të tjerë, mbas kur ke qenë edhe me shumë vajza të tjera që thonë, "Jo, po se ti dole me atë, ik mos më fol tani, mos më shkruaj." Si janë gjaj që dhe i kuptosh. Janë zonë, janë shtator. Por që... Kanë dikuar njëherë, këj profesion që ju keni zjedhur në prishjen e një marrëdhënie? Po.
Po? Po, jo vetëm marrëdhënie, edhe marrëdhënie shoqërore. Edhe marrëdhënie shoqërore. Edhe marrëdhënie shoqërore, sepse thash, janë njerëz që shumë nuk e kuptojnë. Marrëdhënie romantike ndoshta dhe mund ta kuptoja, se sigurisht që ndonjëherë xhelozia bëhet shumë e sëmurë dhe bëhet shumë toksike. Po, mos marrin gjithmonë anët negative, se anët dhe anët pozitive pasaj që thotë shikoj se mbase i dashur ose e dashura ime punon në televizion. Aha, dhe për çfarë? Kot. Dhe kërkosh kur do të mburra shoku të të shoqes, shikoj se punon aty e del atje bën. Ja për këtë. A ju kanë ndihmuar të qeni të personazh publik që të njihni njerëz, për shembull, ti je vajza më të bukura, Livia, do të ndoshta dje më simpatik ose po, gjatë gjithë kohës, do të thonë normalisht. Jeni më të suksesshëm. Do krijosh kontakte, por mua nuk më ka rezultuar. Okej. Edhe më ka thënë që kam një orë, por deri tani. Është një jo nga ana ime. Me dietë e gratë nuk të ka ecur. Absolutisht. Gjynaf, keq. Edhe mua, kam njof shumë, mund të flasësh dhe është me edhe letë edhe kur fletë në fillim. Është me letë, po që pastaj... Pse është me e thjeshtë? Nëse ti e shkruan të përgjigjen direkt? Është me letë se mbase... Nuk e di, mbase edhe jeta që bëhet në rrjetet sociale e shikon më shumë, mbase jam edhe më i matur në ato që hedh, në postime, në shumë gjë që e bëjnë që të thotë, shiko, duket çuni mirë, duket në rregull. Deri sa më njeh. Deri sa e njeh. Pastaj, kjo do të deri aty pozitivet ka plot. Pastaj sakrifica më e madhe që keni bërë gjatë kohës që keni punuar në televizion. Për mua ka qenë një vit i tërë shkolla. Në fakultet, nuk munda ta vazhdoja sepse isha gjatë gjithë kohës e angazhuar me xhirime, ishin orare të zgjatura. Normalisht sa ti mbaj ato dyja dhe bëre një zgjedhje. Nuk mund të dilja mirë. Domethënë bëra këtë zgjedhje dhe u detyrova ta bëja pushim atë vit dhe e mbarova vitin tjetër. Elvi? Sakrifica të mëdha nuk kam pasur, vetëm jo, as nga shkolla nuk kam pasur në fakt. Okej, ka pas sakrifica që ishin momente që nuk mund vedot në shkollë, ishin momente që do vrapoj nga një cep vjet Tiranës në cepin tjetër për xhirime, për gjëra, po sakrificat nuk i kam pasur se po thuaj se më kanë kuptuar gjithmonë. Kur kam thënë se kam këtë punë për të bërë, shkolla më në fund e mbarova, e mbylla me të gjitha që lava duar tash boll kaq ishte. Sakrificat tjera mbase shoqëri, një shoqëri e humbur që mbase mund ta kishe, por nuk e ke më. Por që janë gjatë që do ndodhin në jetë dhe them që ose ka ndodhur për një arsye. Tani, Elvi, ti ke kohë në ekran, do doje që partneri ajote të ishte edhe ajo pjesë e ekranit, apo jo? Nuk... Se Livia na e tha pak më parë që jo, me dhjem të ekranit, jo. I kam mbyllur punë. Nuk e shëgove arsyen pëste në fakt? No comment, Luka. E, por shumë arsye madhe. Elvi, të lutem, Elvi. Unë nuk do më interesante që ose do punonte apo jo. Për të nuk ka rëndësi? Nuk ka rëndësi. Në qose është vajzë ta mamë, që ose mua më pëlqenë, dhe gjithë tjetër, mua betë, humorë, gjithë që tjetër shkonë, se duhet të më interesoj. Se po morën vesh të cilat janë kriteret që kërkon Elvi? Ups! Letë të hapën kandidaturë! Nuk më intereson shumë që ose është në ekran apo jo. Në qofë se është në ekran, dhe kuptoj për gjatë që do bëj, sepse jam dhe vetë. Në qofë se nuk është, duhet të më kuptoj ajo për gjatë që bëj, kështu që prapë se prapë. Jo se njeri u shi mirë si para, si jashtë ekranit, nësoj. Oke, këto shumë klishe, ja? Po që nështë ta vazhdojnë. Betë të këtë diskutuar. Tash, dhe i sa njetë njeri u nga shumë afer dhe kupton ca. Parim dhe i të shumë që ishi të me mua këtë mëgjes, Livia Koles, Kripe Lajmë është në kanalin 7, dhe i në moderator i Next. Parim dhe i të shumë dhe fundjavë sa më të bukur, shë jo, jeni, nëse nuk do jeni me gjërime. Absolutisht. Shpresojmë. Do të ndjekim tani pak publicitet dhe rikthehemi përsëri në studio.